Jo, jo, nuk ju përmendi fare. Ju lutem zoti Gjekmak, ulu zonja Ina Zhupa, ulu në vend. Po patjetër unë e vendos. Po ma një rregullore këtë të drejtë. Po. Ma një rregullore e kuvendit. Lexon me 116 edhe gjej përgjigje. Zoti Gjekmak ka fjala për ju. E nderuar zonja kryetare, duke gjykuar nga fjalimi i gjatë dalg i kryeministrit, i cili ndeshi në bregun e dashurisë nga kjo anë dhe në bregun e padurimit nga ana tjetër, kuptuam që e paskëshmar malli për kuvendin e Shqipërisë. Por pas një fjale kaq të gjatë, mendoj që e ka hak një pushim tjetër 6 mujor. Me qenë se ai foli për vëllëzër, duhet i kujtoj që kur njëri vëlla është në betejë, tjetri nuk mund ta leqis dhe përflasate, por duhet i rrinë në krah. Dhe nëse i përgjigjemi me një citim të Kadares nga çështjet e marrëdhënisë, vllau me i vjetër me dialekt tjetër, sa njohje i ka siguruar Kosovës në 10 vite. Të nderuar deputet, më njëherë pas aktit terrorist të 24 shtatorit, e gjithë klasa politike në Kosovë u bë bashk. Ata ndërtuan një qëndrim të unifikuar për situatën me 28 shtator. Veprimi i duhur dhe i vetmi, i pranueshëm, përballë një agresioni, aq sa që mot i intuita për të ikur Ballkanit të hapur, si mbyllje për Kosovën, duke thirrur procesin e Berlinit. Me njëherë pas kësaj ngjarje me efekte të shumta, grupi ynë parlamentar i Partisë Demokratike propozoi miratimin e të njëjtit qëndrim edhe nga kuvendi i Shqipërisë. Kosova ka mbi 100 vite që ndeshet me Serbinë. Ndaj edhe për 100 të tjera ne duhet t'i besojmë reagimit e saj dhe jo të qeshur së tavlan ballës. Gjykimit dhe instikteve, hetimet me të sakta për aktin terrorist i kreu vetë Serbia, duke mbajtur zi e jaz për kriminelet, duke i trajtuar ata si heronjë. Pas kësaj, çdo thirrje për hetimin ndërkombëtare të çon drejt certifikimit të autorsisë. Të nderuar koleg, të gjithë bashkë duhet të qëndrojmë objektivit që na imponon historia, rrënjët, gjaku, gjuha, të qenit shqiptar, aktualiteti, sfidat e së nesërmës, me moton që nuk lejon asë një kuivok, një kombë, një qëndrim. Kujtimi i mira dëshmorve, nga Pjetër Bogdanit e Isa Buletini, nga Shaban Polluzha e Ademi Ashari e Femi Agani, lufta e UÇK-s, vizionet gandiste e shtetformuset e prisit Ibrahim Rugova, na bën thirrje për bashkuse. Në sfidat e mëdha që po përfshihet bota e djeshme, siç e quan Zvajgu, çdo mendje lehtësi apo filiz përçarje mund të kthehet në faj tragjik, pa e kuptuar mund të rrëshqasim edhe në trallti. Unifikimi i qëndrimit të Shqipërisë me atë të Kosovës është mesazhi më i mirë që i japim ne gjithë botës, por veçanërisht shqiptarëve në Kosovë. Ndërsa tulatjet ndasit, folklori i abuzimi, pasiguria dhe vonesa, me i keqi i mundshëm. Shqipëria në preambull të kushtetutës e specifikon marrëdhënien e saj me Kosovën, ndaj të cilës nuk mund të jetë kurrë neutrale, indiferente, e hatërmbetur, narciziste, egoiste dhe inaçore. Para se të shkruhej në librin themelor të shtetit, unë jam i sigurt që kjo gjë pulson në qenjen e çdo shqiptari. Unë shpreh keqardhjen që grupi parlamentar i Partisë Socialiste bëri një propozim i cili zbuste qëndrimin e Republikës së Kosovës në pritje të kota iluzionesh, por nuk me mengon as pak dëshira për t'i përgëzuar që u tërhoqen nga pozitat fillestare. Ne humbëm 2 javë kohë që ti bindim kolegët tanë që i vetmi standard i ynin duhet e ishte ai i unifikimit me qëndrimin e kuvendit të Kosovës.
nëse Kosova thot, qeveriu ne kontrollojmë ne, se është toka jonë, ne vetëm duhet të mbështesim. Ne nuk jemi këshilltar të këforit, që t'i themi shpërndaj forcat e një suk, lendin, prua, alugin. Nëse Kosova thot, që nuk na nevojitet një konferencë ndërkombëtare, por njohje të reja, këtë duhet ta themi ta bëjmë dhe ne. Personalisht më ngjan se Shqipëria e ka ulur intensitetin e saj lobus për njohje të reja të Kosovës. Ministria e Punëve të Jashtme në mënyrë ciklike duhet i raportoj këtij parlamenti punën që kryen në këtë drejtim. Fatmirësisht, në fund kolegët socialistë kuptuan se një qëndrim i Shqipërisë i ndryshëm nga i Kosovës, ishte në dëm të interesit kombëtar, ishte në dëm të shqiptarve, ishte në dëm të Kosovës. Qëndrimi ndryshe, në nxirte faqe diplomacisë kudo, si aventurier, si varmihës të interesave kombëtare, si haxhi çamilist pa ndjenjën e adhleut. Sot ne mbështetem pa rezerva, ose do të mbështesin në përmjet votës, rezolutën e kuvendit të Kosovës, duke siguruar unifikimin e qëndrimit mes dy parlamenteve tona. Në këtë mënyrë, Kosova me 29 shtator dhe Shqipëria sot, dënon me termat më të ashpër, sulmin terrorist të organizuar nga Republika e Serbisë në policinë e Kosovës me datën 24 shtator 2023. Se bashku ne kërkojmë nga faktori ndërkombëtar të ushtrojë ndikimin e tij për ta ballafaquar Serbin me vetveten, me të shkuarën e saj, me të sotmen e saj. Por sidomos me rolin në raport me organizimin e lëmbështetjen e çdo llojshme që i ka bërë grupit terrorist për sulmin në veri të Republikës së Kosovës. Duke pranuar sot rezolutën e Parlamentit të Kosovës, ne bashkërisht ofrojmë mbështetjen e plot të pa rezervë për Kosovën dhe institucionet e saj në ushtrimin e përgjithsisë për ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike në tërë territorin e Republikës së Kosovës, si vlerësojmë punën, angazhimin dhe rezultatet e jashtëzakonshme të institucioneve të sigurisë të Republikës së Kosovës, institucioneve kushtetuese të Republikës së Kosovës, institucioneve partnere ndërkombëtare të sigurisë si Euleksi dhe KFOR-i. Në këto sfida, Kosova dhe Shqipëria, faktori shqiptar në Ballkan, nuk janë vetëm. Ata kanë misin e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendeve perëndimore, të cilën duhet ta ushqejnë çdo ditë me mirënjohje, pa hile e rrahaxhoksje, si nevojë për të ngjarë, duke shmangur çdo konfrontim mazokist. Ne bëhemi kështu ashtu siç na takon. Parlamenti i parë pas atij të Kosovës që konstaton nevojën për hetim ndërkombëtar ndaj Republikës së Serbisë, lidhur me organizimin e aktiviteteve terroriste dhe vazhdimin e ekzistencës së kampeve stërvitore të grupeve terroriste në territorin e këtij shteti. Unë duhet të përgëzoj propozuesit e rezolutës dhe Komisionin Politikë së Jashtme pa çka se nuk u mbloj, që u ngritën me interesin e politikës së ditës dhe bën të mundur që ne sot të unifikojmë qëndrimin tonë plotësisht me atë të Kosovës. Ne shpresojmë në këtë mënyrë të ndërpresim qëndrimin e kritikueshëm dhe të dëmshëm të kryeministrit Rama dhe gjithë bashkë t'i kërkojmë që ai të heqë dorë nga pozicionet personale, emocionale në raport me Kosovën. Ai duhet të ndjekë rrugën e parlamentit për të unifikuar më njëherë qëndrimin e tij me qëndrimin e qeverisë së Kosovës. Çdo qëndrim i ndryshëm është i dëmshëm, është qëndrim personal i tij. Dhe pas miratimit të kësaj rezolute nga ana jon, çdo devijim prej saj nuk përfaqëson më qëndrimin e institucioneve të Republikës së Shqipërisë. Kryeministri i Shqipërisë për asnjë motiv nuk mundet dhe nuk duhet të jetë në konflikt permanent me kryeministrin e Kosovës. Nuk mund t'i bëj luftë atij kaçube me kaçube, zyrë me zyrë. Dy kryeministrat duhet të kenë fatin dhe dënimin të jenë konfidenciale strategjik me njëri tjetrin. Komunikimi mes tyre nuk duhet të jetë në rrjetet sociale plotkunja e garë batutash. Jemi duke ndjekur zhvillimet nga kjo seancë parlamentare. Zoti Gjekmarka është duke mbajtur fjalën e tij. Do të bëjmë një shkëputje publicitare tani për të rikthyer sërish pas pak live.